Então no doutor tinha nem em fundo. Então diz caso o Dizeca. No que te ajuda o Dizeca a vender isso com modo. Doutor Cuxeira. Diz. Cuxeira. Era que tinha nas mirant. Tinha nas mirant. E oficerit policisë në Amerikë që vrau bashortën dhe dy fëmijët, se sa rasti që neve flasim këtu, dhe nuk po themi që shoqëria amerikane tashi është degeneruar. Kështu që mos flasim pastaj për të tjerë. Zot zoti Zeka. Vrau dhe më pas bëri vetvrasje. Vrau dhe pastaj bëri vetvrasje. Kjo është bën kushtet e tranditës së thellë. Po diskutojmë. Çoj çik zëri thua latë, nuk duhet të bëjmë. Edhe mund edhe ore dëgjo. Dëgjoni. Edhe unë mund ta vras gruan time në afekt, po pastaj të baj vetvrasje do thotë që njeriu e ka përjetuar brenda vetes një problem shumë të madh. Po që ta terrorizosh e ta bullizosh gruan me vite, me përmes shikës tezës, përmes vllajt, lidhje ka me dal kunati i Bedrijes, me fol edhe për zvdekuri kundër Bedrijes, mahalla, rrethi, fisi, ne, ore, dëgjo, merre pak studioj e dasma që i bojmë, kush do ngritet për ta hedhë vallën i pari, e kush i dyti, kush do ullet këtu e kush atje, edhe dasma ndi bojmë njërën ma primitive në qovë se krasën vetën tonë me pjesën tjetër të Europës. Por, une po them vetëm i diqka shkurt, e ministri punëve të brendshme edhe prokurori për gjithshëm i shtetit do duhet të hapnin hetime ndaj hetuzve policor si ka mundësi të rridhin kaq shumë detaje nga hetimet e çdo ngjarje në Shqipëri. Si ka mundësi që në durët e gazetarve bin vidot, bin dëshmit e njerëzve të mitur, të rrejtit, edhe kjo duhet për të hetu, se dhe kjo shkakton bulizëm. Edhe kjo, kjo shkakton traumë. Të lutëm, janë 1 milion faktorë. Dy fjali jeni, të falenderoj shumë, Milaim. Falenderit shumë. Jeni, më duhet të kaloj në...